Islami në përmjet haditheve 2 Duaja, felbi i adhurimit Si pas asaj që trasmeton e bu mame, i dërguar i Allahut është pyetur, cila lutje dua është më e denjë për të upranuar, pe i kamberi yn është përgjigjur. Lutjet që bëhen pas gjysmë së natës dhe ato që bëhen pas faljes e namazëve farze Si pas të e buhureres, i dërguar i Allahut pa që qoftë mbi të duke folur rreth namazit të gjumas, ka kshiluar në këtë mënyrë. Në ditën e gjuma, është një moment që në rrasë se e gjen një musliman duke falur namaz dhe duke i kërkuar diçka Allahut, sigurisht që Zotit do t'ja plëtsoj dëshiran. Si pas asaj që Amr ibn Ben Shuaibi, në përmjet të atit trasmeton nga gjyshi i ti, i dërguar i Allahut pa që qovë mbi të ka urdhruar. Duaja më e mirë, më e dobishme, është duaja që bëhet ditën e arifes. Si pas trasmetimi të omerit, kë fundit një ditë kërkoj leje nga pejkamberi pa që qovë mbi të për të shkuar në umre. I dërguar i Allahut i dha leje dhe këshiloj. Vlaj dashur, na përfshie dhe neve në duan të ndë dhe mos në haro. Amr i ben Abese ishte një nga të parët që u bën musliman në mek. Në periudhën e ignorancës ishte një prej atyre që mendonin se njerëzit me adhurimin e idhujve janë në devijim, sepse ajo është bestytni dhe punë punekot. Amr ishte prej atyre që nuk ishte prishur në atyre e pastrë, e të gjonë të zërin e ndërgjegjës, zemrës dhe të arsyes. Kishtë të gjuar se në mek është një person që siel një huri që nuk janë të gjuar më herët. Në bazë të këti lajmi, u dhëtoj për në mek. Ishin vitet e para të shpaljes, kur thirja islame e bëja koma fsheu razi. Amri pyeti për të dërguarin e Allahut dhe i thanë se pejgamberin pa që e qof mbi të, mund ta gjente vetëm natën në afërsitë të Ka'bes. Kur Amuzgu Amri u fshemës me dhe mbulesës saj dhe filloi ta priste të dërguarin e Allahut. Në një moment të natës dëgjoi një zë. Dhe ai zë ishte i pejgamberit i cili bënte tawaf. Në këtë rast Amri ju afrua pe i kamberit pa që e qofë bitë dhe e pyeti se kush është, qëfar mesajji ka siel nga Allahu, si dhe kush i ka besuar pe nga merisë të ti. I dashur i pe i përgjigjet se a është i dërguar i Allahu dhe se mesajji që ka sielë është, të ndih mosh të afërmit, të mos i adhurosh idhujt, të adhurosh vetëm Allahun dhe ati i azjet mos i përshkrua shok. Ndërsa, deri tani, më ka besuar një personi lirë, Ebu Bekri, dhe një sklavë, Bilali. Në këtë takim, Amr i bëna bese, shpallo se është bërë musliman dhe se do të ndjekë rrugën e të dërguarit Allahut, nërsa pejgamberi e këshiloj duke i thanë, ti nuk mund të bëshë sot këtë. A nuk e shetë gjendjen time dhe situatën rëfnesh? Ta një këtheu të familja jote, dhe kur të të se kam filluar të thras haptazin islam, eja me njëherë. Amri u pajtua me fjallën e të dërguarit Allahut dhe u këthyve të familje e vetë. Pas disa vitesh, kur dë gjoj se i dërguar i bekuar ishte shprëngulur, shkoj e dhe e me din. Kur u takua me pejkamberin, pa që e qofë bitë e pyetje të, a më njohë, i dërguar i Allahut i tha se ishin takuar në mekë. Mirë po, amër i bën abese, kishte një natyrë kure shtare në parashtrimin e pyetjeve, Dhe ashtu si herë në parë, filloj të pyës të pejkamberin pa që e qovë mbi të rreth namazit, abdestit dhe guslit. Në mesin e pyetjeve, ishte edhe interesimi i ti rreth dhe një kohë më të veçandë, që duhet i kushtohet rëndësi, andaj e pyet i pejkamberin pa që e qovë mbi të, o i dërguar i Allahut, a kanë do një moment që mund të jemi ma afer Allahut, a kanë do një ko që preferohet më te për pradhurime? Këtyre pyetjeve i dërguar i Allahut ju përgjigjë. Po, adhe pastaj vazhdoj shpjegimin në këtë mënyrë. Koha ku rëbi është ma afer Allahut, janë momentet e fundit e natës. Nëse dëshiron që të bëhesh prej atyre që e përmendin Allahun, kaloi këtë orë me adhurime sepse në namazet që do të falen në këtë kohë, deri sa të lindë të djeli, janë të pranishëm me lekët dhe në veçanti dëshmojnë për këta dhurim të bërë në këtë kohë. Kjo përgjigje që i dërguar i Allahu t'i dha amër i më në abeses, në fakt është shprej e mëshirës Allahu ndaj robërve të ti. Pra, si që nga të regona i pa që a në bitë, Allahu u ka falur robërve të ti disa kodë veçanta që ata t'i drejtova në ti në lidhje me duan e cila është cilësuar si thelbi i adhurimit, Allahu i madhuruar thot, Më thirë mua, më lutni, dhe unë do të përgjigjem lutjeve të Në këtë mënyrë përkujton besimtarin se sa herë që do t'i dëritohet Zotit, a i do t'i përgjigjet, sepse duaja është shkaku i egzistencës njeriut. Njeriut në sajtë duas fiton vlerë të Allahu, Në lidhje me këtë tem, Allahu i madhëruar në kuranin fisnik, thot, oj dërguar, thuaj, me çka tjo vlerësoj Allahu nëse nuk është lutja juaj. Mirë po, si rezultati më shirës Allahu të janë disa kohë të tila që aji i ka ndarë për robrit e ti, dhe që për besimtarin janë një mundësie veçantë për t'ju lutur Zotit dhe për t'u pastruar nga mkatet. Pikërisht pra, i dërguari i Allahut e lajmëron Amr ibn Abesen për njërën për i këtyre kove. Allahu i madhruar në kuranin fisnik për mend kohën e agimit, se herë. Ata të devoqmit në agim kërkonin falje. Pra kohë e agimit që përmendet në këta jet është nga momentet e veçanta kur obi takohet me kryuësin e madhruar, Për ta vlerësuar këtë moment i dërguar i Allahut çojë natën për të falur namaz te hejdjud dhe bën të dua. Zoti i lartësuar posaçerisht e ka këshilluar të dashurin, pejgamberin tonë, që të bëj ibadet në mesnatë. Në fillim të periudhës së shpalljes së Kuranit fisnik, me leguj Gibril ia solli pejgamberit këtë ajete. Ngrihu për falje natën për një pjesë të vogël saj gjysmën e saj ose diç më pak se gjysmën, ose shto diç prej saj edhe Kur'anin lexoje me vëmendje. Njërën nga lutjet të cilët i dërguar i Allahut i ka bërë natën, a ishja e për cilë kështu. Një natë nuk e gjeta në shtrat të dërguarin e Allahut, prandaj ndaj fillova ta kërkoja me të prekur. Në një moment dora i me preku themrët e kam vetë ti, ishte në pozitë të seqdes dhe lutej në këtë mënyrë. Zotë i ynë, nga zëmërimi u të kërkoj strehim në knajqësin të ndë, nga dënimi u të kërkoj strehim në faljen të ndë, prej te i kërkoj strehim të ti, po ti numëroj të gjitha lefdrimet nuk do të mund të përfundoj, ti je ashtu si që ke cilësuar, lefdruar vetën, I dashuri pe i kamberi yn, i në kurajon edhe sahabët që të bënë një badet dhe dua në këtë kohë, Se si pas trasmetimit të gjabirit, i dërguar i Allahut ka porositur kështu. Me të vërtet, natën është një moment i tilë që nëse një musliman e kalon me lutje dhe kërkon nga Allahun dhe një të mirë të kësaj bote apo të ahiretit, Allahu ja plotëson dëshiren. Dhe kjo është kështu gjdo natë. Në një rast tjetër, i dërguari i Allahut është pyetur: Cila lutje, dua, është më e denjë për t'u pranuar? Pejgamberi ynë është përgjigjur: Lutjet që bëhen pas gjysmës së natës dhe ato që bëhen pas faljes së namazeve farze. Me këto fjalë, ai i tërhiqte vëmendjen për vlerën e duave që bëhen pas namazeve farze, dhe i jep të mëshdhe nga Allahu i mëshirshëm njeriu që shprehte bindje ndaj Zotit, duke mos lënë pa falur namazet farze. Lutja e robit i cili vetëm pse ka urdhëruar Allahu për kulet dhe bie në seqde para ti dhe pasta ingreduart për t'ju lutur ati, është nga lutjet më të denja për t'u pranuar. I dërguar i Allahut për t'i nëzitur besimtarët që t'a shfrydzojnë mirë kohën, i ka njoftuar se, në kohë të ndryshme, shfaqen manifestime të ndryshme të bekimeve të Allahut madhëruar. Në një hadith urdhëron kështu. Allahu çdo natë, pasi të kalojë 1/3 e parë natës, zbret në qiejin e dynjasë. Pra shikon me syrin e mëshirës edhe thirr. Unë jam sunduesi, Melik. Unë jam sunduesi A ka ndonjë që më lutët mua, e t'ja pranoj lutje. A ka ndonjë që kërkon për e meje t'i përgjigjem kërkesës të ti. A ka ndonjë që kërkon falje për meje që ta faljë. Dhe kjo situatë vazhdo në këtë mënyrë, deri sa ta gojë më njësi. Shprejhet si pranimi lutjeve nga Allahu Allahunatën, dhurimi i të cilën e dëshiron kërkuesi dhe falje e ati që pëndohet dhe kërkon falje. Janë shprehje të bëra në mënyrë metaforike për të shpjeguar mëshirën dhe bekimet e Zotit që manifestohen në tokë. Ndërsa shprehjet në hadithet e transmetuara që përcaktojnë pjesë të ndryshme të kohës si gjysma e natës, 1/3 e treta, pjesa e fundit e natës, janë komentuar si fraza që tregojnë se eternata është e vlefshme për adhurime dhe se ka një hapësirë të gjerë që njeriu të mund të veprojë sipas rrethanave që posedon. Kto trasmetime në lidhje me vlerën e natës mbështeten edhe nga ajetet kuranore. I trupat nga shtretrit duke e lutur Zotin e tyre me frikë dhe me shpresë. Në fakt, lutja drejtuar Allahut në kohë dhe vende të shenjta gjithmonë është llogaritur si një mundësi e veçantë. Që nga koha e Ademit, vendet dhe kohët nuk janë parë njësoj, Ekzistojnë kohë dhe vende më të dobishme, më me vlerë dhe më të shenjta se të tjerat. Orientimi, lutja dhe kërkimi i faljes nga Allahu në këto kohë janë vlerësuar si raste të veçantë. Është më e madhe shpresa për pranimin e lutjeve që bëhen në kohë dhe vende të bekuara. Vet Allahu i madhruar i ka përmendur në fjalët e tij të larta disa nga kohët të veçanta, të cilat u ka dhuruar si mëshirë robërve të tij, gjëgjësisht në ajetin kuranor. Ato ditë të numuruara janë mua i Ramazanit në të cilin filloj të shpalli kurani që është udhërfyës për njerëz dhe sjaruës i rrugës e drejtë si dhe daluës i të vërtetës nga gënjeshtra. Këa jetë thekson se mua i Ramazanit ka një vlerë të veçant nga muajt e tjerë të vitit, ndërsa nata e kadrit është një periudë kohore që i ja arrit edhe më tepër vlerën këti muaj. Kurani ka zbritur në këtë natë që është më e vlefshme se një mi muaj. Pikërisht kjo është ajo që e bënd të vlefshme natën e kadrit dhe muaj në të cilin gjendet ajo. Mu për këtë arsye, i dashur pe i pej kamberi ynë, në dhjetë ditë të fundit Ramazanit përpichit bënd të adhurime dhe lutje shumë më tepër se në kohët e tjera. A ishës e cila e pyet pe i kamberin pa që e qovë mbi të se gjdua të bëjnë në natën e kadrit, a i mëson këtë dua. Zoti im, ti e falës, e do faljen, më falë mua. Duaja e përfshinte mbulon të tër jetën e të dashurit pe i kamberit tonë. A i fillon të dhe imbaron të punët me dua. Gjdo gje që ka kryuar Allahu i madrishëm, a i e konsideron të dhunti dhe ishte falenderuës për të. Falenderimin as njëherë nuk e fshikhte. Madje edhe kur balafaqoj me fenomenet natyrore, nuk mungon të lutja nga buzë dhe ti. Në gjdo rast e freskon të lidhjën e ti me Zotin e madrishëm. Për shembu, kur shikhte hën në re, thoshtë e kështu. Allahu e këber, Zotin imë, bëj të lind mbi ne hëna e re, teksa jemi të sigurt me besim të shpëtuar, teksa jemi në fen islam dhe të suksesshëm në veprat me të cilat është Zotë i kënaqur Zoti ynë. O hën, Zoti ynë dhe Zoti yt është Allahu. I dashur pe i pejgamberi ynë, po saqërisht bën dua në kohët e mëngjesit dhe të mbrëmjes. Në përgjithësi, për mbajtja e lutjeve që bënte në këto kohë, ishte e për si kohën për përkatëse. Dhe me lutjet e këtyre kohëve i jep të kuptim të rjetës. Për shembul, në kohën e mëngjesit e cila përfaqëson e rinjalljen e jetës, këshilon të të bëhet kjo dua. Zoti yn, me fuqin tënde dolym në mëngjes, me fuqin tënde hym në mbramje, me fuqin tënde jetojmë, me fuqin tënde vdesim, këthimi yn i fundit është e këti ndërsa kur binte muzgu, bënte këtë lutje. Zotë i unë, kërkoj nga ti të më falësht të mira nga gjërat që do të ndodhin sonte dhe pastyre. Kërkoj strehim të këti nga e keqe e gjërave që do të ndodhin sonte dhe pastyre. Si pas një trasmetimi tjetër ka porositur që kur të bijem të flem, të lutemi në këtë mënyrë. Zotë i unë, me emrin të ndë shtrijem flejë, dhe me emrin tëndë të zgjohem nga gjumi. Nëse më mërë shpirtin, më shiroje atë. Nëse e letë lirë, mbroje ashtu si që mbronë robrit e tu të mirë.